Presidenti Rus Vladimir Putin ka përforcuar gardën e tij kombëtare me njësinë e tij elitare të forcave speciale, si edhe me tanke, avion luftarak dhe artileri për të mbrojtur veten nga një rebelim tjetër. Presidenti Rus urdhëroi personalisht njësinë e forcave speciale Grom të Ministrisë së Brendshme që të zhvendoset nën komandën e gardës kombëtare, sipas Aleksandr Knishtein, një deputet i Partisë Rusia e Bashkuar e Putinit. Me vendim të presidentit, njësia Grom po i kalon në kontroll gardës kombëtare ruse së bashku me stafin dhe të gjithë infrastrukturën, tha ai. Grom ka një reputacion për operacionet e ashpra për kapjen e liderëve të bandave dhe ka rreth 7000 trupa. Putin krijoi gardën kombëtare në vitin 2016 dhe urdhëroi që t'i raportonte direkt atij dhe jo Ministrisë së Mbrojtjes, duke bërë që analistat e përshkruanin atë si gardën e tij pretoriane. Garda drejtohet nga ishtruproja e tij Viktor Zolotov dhe ka 320000 trupa, që më parë shiheshin si një ndërthurje mes policisë armatosur dhe njësive të milicisë, roli kryesor i të cilëve ishte shtypja e zërave kritik ndaj Kremlinit. Megjithatë që nga rebelimi i liderit të mercenarëve të Wagner, Yevgeny Prigozhin, muajin e kaluar, Putin ka ndryshuar mendim dhe tani thuhet se është i shqetësuar për besnikërinë e shërbimeve të tij të sigurisë dhe oficerëve ushtarak.